Kampion nuk lindë, por si i til bësh, tha ekscelenca e ti, presidenti i Republikës së Shqipërisë, Bojar Nishani, dje në Tiran, me rastin e pranimit të kampionit të 6 vjeçt botëror në karate Enver Idrizit, të cilin e dekoroj me mirënjohjen mjeshtri madh apo nder i kombit. Në këtë ngjarje dje në Tiran ishte edhe ekipi ynë ta përcjellim. Kampioni 6 vjeçt botëror në karate, Enver Idrizi, dje në Tiranë është pranuar në rezidencën e presidentit të Republikës së Shqipërisë, ekselencës së tij Bojar Nishani, i cili në fjalimin e tij për opinion para të pranishmeve të cilët kishin ardhur nga të gjitha trojet barkomtare dhe diasporës, tha se sportistët si Enver Idrizi nuk lindin, por të tillë bëhen. Bojar Nishani më tutje shtoi: Enver, të falenderojmë për gjithë atë që i dhe kombit në afirmimin e ti. Jo rastësisht thonë se sportistët janë ambasadorët më të mirë të një kombi. Kampion nuk lindë, por bëhesh. Edhe kjo ka qenë motoja e një djalit të fort edhe të guximshëm, një shqiptari të vërtet e patrioti që quhet Enver Idrizi. Cili ka luftuar me mendje, me shpirt, me zemër për të bërë një kampion bote në sportin e karates. Që në vitet e fëmirisë hershme, ky djalë zbuloi tek vetja talentin e tij në sportin e karates. Dhe më pas, duke e zhvilluar këtë talent me forcë, me besim, me kurajo, me punë të palodhshme, ai arriti të ngjitet në majat më të larta, duke marrë titullin kampion bote në karate. Kjo dëshirë dhe ky vullnet që e pati zanafillën në lagjet dhe rrugicat prej gurit të shkupit vjetër ku ai lindi, mori rrugë ndërkohë që kampioni Enver Idrizi hodhi 7 derisa në një moshë tepër të re përfaqësoi veten, Kosovën, Shqipërinë dhe kombin shqiptar në tërësi. Përveç kampionit, Enver Idrizin e kemi parë në jetë edhe si kampion i humanizmit, edhe i misisë, edhe i shoqërisë, edhe i artit, bartës dhe transmetues i vlerave të mëdha kombëtare shqiptare. Fjalën e mori edhe Enver Idrizi, i cili në ndikim të emocioneve u shpreh të jetë i kënaqur dhe mirënjohës për të pritjer nga presidenti i Republikës së Shqipërisë, Bojar Nishani. Zotëri president, Bojar Nishani, falenderoj shumë dhe jam shumë i mirënjohës për këtë medalje që më dhat. Shumë vite kumë pritë edhe për marë për një njerë që unë po kam dëshirë. Për juve se e një njerë botënorë dhe një njerë që bota ju pranon edhe e prezident i gjithë trojeve tona, që është të konsideroj une. Jom shumë i lumtur që ku marë këtë medalje për arsye se ku marë me qindra mija medalje tjera në mërket botën, kjo është medalja me maj madhe një histori teme. Jeni njëri shumë i madhë në këtë sytë e shqiptarëve ku ekzistojnë këtë botën, edhe këto nuk po të thomë këtu para opinionën se këtë që ekzistojnë njerëzi ku këmë shkunë për këtë botën, se jam u thorë i në taku dhe vendet tjera, se si njeri është shumë i lumëtër që jo vetë mundë po këtë shqiptarë që të këna kretarë, këtë trojeve tona shqiptarë. Lejom ti përshëndesë prani që ju përshëndes të gjithve, se ju i një ata që i sot këtë medalje ku marë, pa ju s'kisha mujtë me marë këtë medalje, ju i një ata mishtë mirë, matë ngusht që kini përmbajt këtë karjerën teme, ju fërëndroj shumë, ju fërëndroj, edhe i shala të donë zoti bashkumë sa ma shpejt, edhe këna një prezident, dhe rishani për këtë të kamë, fërëndere. Do shtuar se me këtë pritje, presidenca e Republikës së Shqipërisë dëshmoj se nuk i haron asnjëherë sportistët
të cilët me medaljet e tyre nderuan kombin, vlerat e tij dhe mbi gjithë kulturën, traditën dhe historinë e një populli.